Sigurimet nuk janë thjesht një kontratë apo një pagesë mujore, ato janë një mënyrë për të mbrojtur atë që kemi më të çmuar në jetë. Sigurimi i banesës, i automjetit apo i shëndetit nuk është më luks, por një mënyrë për të shmangur pasojat e papritura që jeta mund të sjellë. Të siguruarit na ofron qetësi, mbrojtje për familjen dhe pronën për çdo situatë të paparashikuar. Kur investojmë në sigurim, ne investojmë në fakt në mirëqenien tonë, në siguri, në stabilitetin tonë për të ardhmen. Në një botë ku gjërat mund të ndryshojnë shpejt, të siguruarit është një hap i mençur, pasi parandalimi dhe mbrojtja janë gjithmonë më të rëndësishme se sa pasojat e papritura. Minutat ecin dhe ne vrapojmë me të ftuarin e radhës, zonjën Muza Hidarmata, e sekretare e përgjithshme e shoqatës së siguruesve shqiptar, sepse nga dje kanë hyrë në fuqi rregullat të reja për ata që drejtojnë automjetet dhe për pronarët e automjeteve apo jo. Mund të më tregosh pak diferencimin e rregullave dhe çfarë do të ndodhë që teleshikuesit që janë të shumtë për na ndjekin në platformat tona sociale, në kanalin ton live në YouTube, ta dinë për çfarë bëhet fjalë? Në fakt, për hir të vërtetës, rregulloria që Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare ka miratuar për të gjitha kompanitë e sigurimit për mënyrën se si do kalkulohet në vazhdim primi i sigurimit, pra ajo TPL-ja që është përgjegjësia ndaj palëve të treta për automjetet, ku ka kategorizuar disa nga faktorë që do ndikojnë tashmë në kategorizimin e çmimit të kësaj TPL-je, ka hyrë në fuqi që në janar të vitit 2025. Por, ajo që ju po përmendni, një ndër nga këto faktorë që do bëj diferencimin në llogaritjen e vlerës së primit të sigurimit është edhe faktori bonus malus. Pra, është një gjë plus, e cila është e miratuar, ka hyrë në fuqi me rregulloren, por do filloj të zbatohet në janarin e vitit 2026, sepse viti 2025 ka qenë viti që ka ndërtuar database-in, le të themi, të historikut të sjelljes së gjithë përdorusëve të mjeteve, të automjeteve. Kush do të penalizohet? Do dokumentohen aksidentet, sjellja e mirë apo sjellja e mirë në vite për çdo përdorues automjeti ka një historik gjithashtu. Kush do të penalizohet ose kush do të përfitojë nga ky sistem? Besoj drejtuesit korrekt? Atëherë dhe që nuk e kanë shkelur kur ligjin e kodit rrugor apo jo? Nga vetë terminologjia e përdorur, sistemi bonus malus në fakt nuk është një shpike shqiptare, duhet ta citoj këtu, është e huazuar, është një model që gjitha vendet e Bashkimit Evropian e aplikojnë tashmë, Italia, Franca, Gjermania, madje edhe Kroacia, dhe është një lloj mekanizmi, duhet ta citoj këtu, që nuk aplikohet për efekt tregtar për kompanitë. Është një lloj mekanizmi i cili ka arritur, rezulton që ka arritur të disiplinoj, të krijoj stabilitet në rrugë, siguria e konsumatorit, e të gjithëve ne, ka përmirësuar kulturën edhe sigurimeve, por edhe të sjelljes përdorusëve të mjeteve në rrugë. Që do të thotë, duke aplikuar bonus për ata përdorues që gjatë një periudhe një vjeçare që kanë një kontratë sigurimi TPL nuk kanë shkaktuar asnjë ngjarje, asnjë aksident, asnjë dëm, ata do favorizohen me një bonus. Pra, çmimi i TPL-s do ulet kundrejt një le të themi përqindje që fillon është varion 0 nga kompania në kompani. Është diku te 0,95, 98, shkon kështu varion. Pra nisur nga historia e mirë e udhëtimit në rrugët e Shqipërisë, të Tiranës apo të qyteteve të tjera, nëse nuk e shkaktuar kur një aksident dhe nëse nuk e ti shkaktari i aksidentit, të sigurisht ky sistemi bonus malus të favorizon në këtë rast. A kemi ne të dhëna që të ndara në gjini nëse janë meshkujt apo femrat që do të fitojnë më shumë nga ky sistem i ri? Kush janë shoferë më të mirë, meshkujt apo femrat? Dhe kush rrezikohet më shumë? Në fakt ka një lloj perceptimi
sikur femrat janë ato që janë shkaktare të aksidenteve. Me thënë drejtën dhe unë, atë po bëhesh agatë të por jo, nuk është e vërtet. Jo, nuk është e vërtet. Femrat përkundrazi janë më të kujdesshme, sa që shpesh akuzohen që janë më tepër se sa duhet, të kujdesshme, që nuk manovrojnë, dhe në dijenin time dhe statistikisht nuk është se janë femrat ato që janë shkaktarët e aksidenteve. Rezulton që më shumë është e shpërndar me fasho moshe. Më shumë aksidente janë predispozuar të shkaktojnë moshat e reja, atë përdorusit e rinj të automjeteve, pra 20 dhe 25, janë edhe ata që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit, hutohen duke përdorur celularin, apo her pas here mund t'jenë edhe konsumator e shkelin pak me përdorimin e narkotike apo të alkoolit në timon, se ne këtu kemi qenë kemi parë kalojnë përdorimin e shpejtësisë, ndoshta kjo lidhet me moshën e tyre, dhe statistikisht këto janë kategoria. Kategoritë që rrezikojnë më shumë të bëjnë aksidente. Dhe për shkak të kësaj, pastaj vjen edhe sistemi malus, që i bashkëngjitet bonusit, duke qenë se dëmi që shkaktojnë përdoruesit e mjeteve, atë që ka merë përgjegjësi kompania sigurimeve për të mbuluar, është në proporcion shumë të zhdrejt, shumë i lartë, duke filluar që nga kostot e riparimit, apo administrativisht angazhimi i stafeve, apo për të bërë verifikime, pasojat. Madje ka dëme që mbarten edhe pasojat financiare trashëgohen edhe në vitet pasardhëse. Lere pastaj edhe këto aksidente të shumë fishta. E kuptoj. Pra do të thotë që duke nisur nga 1 janar i vitit 2026, që është çështje 2 muajsh, se drejt të fundit të vitit të po shkojmë, fundit vitit kalendarik, do të thotë që të gjithë duhet jenë të kujdesshëm kur qarkullojnë tani me automjetet e tyre, sepse shkaktimi i një aksidenti, nëse ata janë burim i shkaktimit të këtij aksidenti, mund të sjellë pasoja të cilat nuk janë më pagesa dhe diskutime të shkurtra, secili mban përgjegjësi të veta personale kur është në lëvizje, në përdorim të një automjeti, pra do paguash varësisht me sjelljen tënde si përdorues mjeti. Kjo është koncepti. Unë duhet që ta mësoj ose ta citoj më shumë të paktën edhe për teleshikuesit që kudo ku është aplikuar në gjitha vendet ka rezultuar që një sistem pozitiv për sa i përket uljes së rasteve të aksidenteve, një sjellje më të përgjegjshme, më të mirë të qytetarëve, sepse secili në fund të ditës bën kalkulimet e veta. Pra, nuk ka pse të gjithë ta përdorues të mirë të një viti të subvencionojnë ata që janë përdorues të këqij. Pra, kjo është diferencimi në çmimi i TPL-s me bonus malus. Nuk duhet të paguajmë gjithë njësoj. Dhe një ndër faktorët që ne s'duhet paguajmë gjithë njësoj është edhe se sa drejtues të rregullt, korrekt dhe të përgjegjshëm jemi në rrugë. Pra, nëse unë e them në gjuhën shqipe, shqeto siç e thot publiku, nëse unë nuk bëj një aksident, por dikush i bie makinës time, unë nuk do të paguaj, përgjegjësinë do ta mbaj bashkë me dëmin që do të kolateralin dhe gjithë shka tjetër që do të ndodhë, do ta mbaj ai që më ka shkaktuar kompania e sigurimit, te cili është i siguruar personi që ka shkaktuar dëmin. Kështu që besoj nga 1 janar i vitit 2026, nga 1 janar i vitit ardhshëm, rrugët tona mbase mund të jenë më të qeta dhe të mos bëhen më drejtues të automobilëve burim aksidente. Shpresojmë shumë, sepse në fakt kjo gjë ka ndodhur në vendet e tjera që kanë aplikuar. Unë jam dëshmitare vetë dhe kam jetuar në vendet e tjera rritet përgjegjshmëria, rritet që të gjithë mbrojnë veten, automjetin dhe mbrojnë më shumë tjetrin që të mos të godasin në autometin. Po kemi parasysh Francën si model. Franca ka një aplikim të kahershëm të sistemit bonus malus. Ata që nuk bëjnë dëme shpërblehen me një ulje diku te 20%, është koeficienti 0.95%, 0.95 është koeficienti i uljes, i cili ndër vite është kalkuluar që ka një ulje, le të themi, tavan deri në 50%, pra mund të shkojë deri në 50%. Ama, e kundërta, ata që shkaktojnë dëme,
deri në 3.5 herë rritet APL-ja. Pra, nëse je shkaktar dëmi, absolutisht që duhet ta kuptosh që përgjegjshmëria është e jote dhe kostot e penalitetit duhet i kalkulosh mirë kostot e tua, si sapo blen një makinë, çfarë lloj makine je duke bler, makinat e vjetra janë ato që shkaktojnë dëm, nuk të leverdis aq sa po ul në çmimin e makinës kur ti do paguash për të pëllën pak më shumë, pjesa e karburantit, pjesa e gjithë koeficientëve, le të themi, në kompleksitet, tashmë kompletohet edhe me sistemin bonus-malus. Pyetjen tjetër në fakt, Mimoza, e kam edhe për transparencën, se është shumë e rëndësishme. Në lojë nuk përfshihen një aksident rrugor, nuk përfshihen, se unë përdora termin e gabuar, lojës nderuar teleshikues, në aksident nuk përfshihen vetëm thjesht 2 automjete apo 3 apo 4, por përfshihet dhe policia rrugore, edhe ata ekspertë të qarkullimit rrugor që vinë bëjnë kalkulimin e dëmeve, sigurisht dhe shoqëritë e sigurimeve që janë pas gjithë këtij procesi burokratik dhe financiar, sepse bëhet fjalë për kosto. Kush do ta sigurojë transparencën, sepse këtu mbase mund të fillojnë llogaritë të tjera. Dikush mund të pretendojë dhe thotë që më zhvon me të padrejtë burimi i aksidentit mua dhe automjetit tim. Të falenderoj shumë për pyetjen, se në fakt pra që të mos katandiset biseda në rrugë në nivelin që fajin e ke ti dhe nuk e kam unë, dhe mbase njëra nga palët e përfshira në këtë proces bëhet palë me njërin prej Ne si shoqata e siguruesve të Shqipërisë, në fakt të kemi mision. Edukimin e konsumatorit për çfarë ai duhet ketë parasysh, edhe mbi rëndësinë e sigurimeve në thelb, sepse sigurimet prandaj janë krijuar për të marrë përgjegjësi për ty, kundrejt një primi, për të mbuluar gjithë pasojat që ti ke shkaktuar në rastin e përgjegjësive, ndërsa në rastin e pronave të humbjeve të tua financiare. Kështu që ne jemi investuar si shoqata e siguruesve të Shqipërisë edhe në transparencën, duke ju kërkuar dhe kompanive që t'jenë transparent, që të rrisin dhe besueshmërinë tek konsumatori në fakt. Transparenca është ajo që të rritë dhe besueshmërinë, që mos konsiderohen kompanitë e sigurimit, sikur ato vetëm janë marrin lek dhe nuk do më shpërblejnë. Përveç kësaj, në fakt, është edhe autoriteti mbikëqyrjes financiare, i cili ka aplikuar rregulla strikte, ligji tashmë është i updetuar, është i rregulluar dhe është i definuar për sa kohë njëherë, për sa kohë duhet që kompanitë ta mbyllin një dosje dëmi, për sa është vlera që duhet, sa është siguruar, sa është vlera që duhet të dëmshpërblejnë klientët dhe unë klientëve kompanitë, dhe unë duhet të sjell këtu në vëmendje të her pas hershme në fakt të konsumatorëve shqiptarë që mos ju drejtohen atyre avokatëve sekser që gjinden me njëherë te këmbët e tyre sa po ka ndodhur një aksident, për të marrë gjoja, benefitet, për të ndjekur një procedurë që është totalisht e mirë rregulluar. Ka një sistem online të autoritetin mbikëqyrjes financiare, që aty fillon transparenca, që aty sapo klienti ka shkaktuar një aksident, apo është bërë pjesë e pavullnetshme një aksidenti, plotësohet i gjithë dokumentacioni, në kontratë që posedon se cili është e shkruar çfarë dokumentash duhet t'jeni të kujdesshëm të keni me njëherë, pra fotografitë e vendit ngjarjes dhe dorëzohet dosja në kompaninë ku është sigurimi. Absolutisht, me njëherë hapet si çështje dhe ajo ka një numër që ti mund ta ndjekësh në vazhdimsi. Të gjithë janë të predispozuar që të paguhet ai dëm. Askush përveç të thirrja është të mos e ndani atë me një avokat, sepse gjithat ju takon ju. Qartë, mos e ndani me një sekser, ky është apeli i zonjës Hajdar Mata e sot të programit Mirëmëngjes Shqipëri për të ndiqni procedurën e përcaktuar nga ligji. Faleminderit shumë. Ishte shumë i dobishëm informacioni që dhe, ndërsa ti qëndron këtu, unë do shkoj drejt mbylljes së emisionit bashkë me Kristin. Intensive sot. Kristi me makinën tani, nga data 1 janar 2026. Po mua më bëhet shefi që dëgjoj lajme të tilla që shoferët e rregullt, ata të cilët nuk kanë pasur aksidente, s'kan qenë shkaktar, nuk do të penalizohen fundit. Kemi pasur të gjitha programin e sotëm. Tani jemi me të vërtet në fund dhe nesër do të takojmë në orën 6:30, por ju lëm në shoqëri në duar të sigurta, themi ne. Në programin në vazhdim, në maratonën e transmetimeve të drejtë për drejta në Radio Televizionin Shqiptar. Faleminderit
faleminderit të gjithë kameramanëve, stafit të Mirëmëngjes Shqipëri që na ndjekin me vëmendje sekond pas sekonde, minut pas minuti, që ky të jetë një program i bukur dhe i dashur për ju të nderuar televizionistë. Nesër në orën 6:30 çelim fundjavën së bashku.